الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده الله نفعل ندري صلوات هذا السلامة محمد صلى الله عليه وسلم يا درغوي تدار شغل ليزر تندرور موترا نتيت بريتيت و إدار شوري الله فولا بروفيتسيس محمد صلى الله عليه وسلم إشت دو كنيتور من شوك تتي ذا فيلويتو يفلاس شوك تتي دو كيو ثان أويو شوك تمي 70.000 prej umetit tim do të futen në xhenet pa dhënë llogari dhe pa u dënuar. 70.000 prej umetit tim do të futen në xhenet pa dhënë llogari dhe pa u dënuar. Fytyrat e tyre do të ndriçojnë si hana e plot. Sikur që ndriçon hana e plot, çështu do të ndriçojnë fytyrat e tyre kur do të futen në xhenet. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u fut në shtëpinë e tij dhe i la sahabët. Mirpo Sahabët shokët e tij nisën të flasin të bisedojnë. Ku zhvall do të jenë këto 70.000 që do të futen në xhennet? Pa dhënur llogari dhe pa u dënuar. Fytyrat të cilëve do të ndriçojnë sikur hana e plot. Than muhaxhirët, ata të cilët u shpërngulën me kasit prej Mekës në Medinë, than ne do të jemi ata. Than ne do të jemi ata sepse ne lam vatanin, lam pasurinë, lam familjen, u shpërngulën për Allah dhe Resulullah. Than e nësarët me dinasit, than, jo, than, ne do t'jemi ata, sepse ne e ndihmuam Resulullahin sallallahu aleyhi wasallam. Kurse një grup tjetër, than, jo, as ju, por do t'jenë fëmi të juaj, të cilët do t'vinë pas jush, të cilët do të besojnë në Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, edhe pse nuk e kam parë. Myshde për të gjithë ne, myshde për ty, vëllai motra ime, myshde, ti që beson në Muhammedin sallallahu alaihi wasallam edhe pse s'e ke parë. Mëshdhe për ty që e pason rrugën e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam edhe pse s'e ke parë. Mëshdhe për ty që e don Muhammedin sallallahu alaihi wasallam edhe pse s'e ke parë. Mëshdhe për ty që i shpërndan fjalët e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam edhe pse s'e ke parë. Mëshdhe për ty që ndihmon Resulullahin sunetin e tij edhe pse s'e ke parë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Tuba, xheneti qoftë për ju që keni besuar në mu dhe më keni parë, kurse 7 herë tuba gjeneti qoftë për ata të cilët do të besojnë në mu edhe pse nuk më kam parë. Një herë gjeneti qoftë për ju që keni besuar dhe më keni parë, 7 herë qoftë gjeneti tuba për të gjithë ata të cilët do të besojnë edhe pse nuk më kam parë." Tuba është një pemë në gjenet. Hija e së cilës pemë do tjetë sa 100 vjet lagësia për një kalorës i cili vrapon me shpejtësi me kalin e tij. Pra 100 vjet të vrapon një kalorës është hija e kësaj pemë në xhennet. Në hijen e kësaj pemë do të jenë ata të cilët do të besojnë në Resulullahin sallallahu alaihi wasallam edhe pse nuk e kanë parë. E kush? Këto do të jenë njerëz me numër pakic, të cilët pas vdekjes e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë besuar në pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe pse nuk e kanë parë. Këto të cilët çdo herë kur është sulmuar sunneti, këto e kanë mbrojtur sunnetin. Çdo herë kur janë përhapur bidatet, rrisit, këto e kanë përhapur sunnetin. Këto të cilët në mesin e të tjerëve konsiderohen si të huaj, yabanji. Tuba është për këta. Tuba, pema në xhenet. Gjeneti është për këta njerës të cilët konsiderohen të huaj, yabanji, në mesin e të tjerëve. Në mesin e familjarëve, të cilët nuk e praktikojnë islamin, këto praktikojnë islamin. Në mesin atyre të cilët përhapin në risi bidate, këto e përhapin sunetin. Në mesin ku përhapen haram e të këqijat, këto e përhapin të lejuarën dhe e ndalojnë të ndaluarën. Tuba, gjeneti është për këta njerës, të cilët besojnë në Resulullahin sallallahu alaihi wasallam edhe pse nuk e kanë parë. Një ditë prej ditëve Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dol që t'i vizitoj varet e shahideve të Uhudit dhe i përshëndeti me selam duke u thënë se ju jeni para meje, pra ju vdiq që t'u larguat, kurse unë vi pas jush. Pastaj nisi të çan pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ai tha një prej sahabëve, i tha: "Pse çan ja Resulullah?" Tha: "Jam përmalluar për vëllezrit e mi." Tha: "Jam përmalluar për vëllezrit e mi." I tha sahabiu: "Tha ja Resulullah, a nuk kemi ne vëllezrit e tu?" Tha: "Ju jeni shokët e mi."
kurse vëzërit e mi janë ata të cilat do të besojnë në mu edhe pse nuk më kanë parë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, para se të vdiste, para se të ndronë të jetë, hipi në mimber, masi që u mërzitën shumë shokët e ti dhe qanin të gjithë në gjami, sepse gjendja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam u vështirësua, hipi në mimber pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe u ala emanet shokëve të ti, që ta përcjellin selamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. U ala emanet sahabëve që ta përcjellin selamin të gjithë atyre të cilët do të vinë pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Paqja dhe mëshira Allahu qofë mbi ty o i dërguari i Allahut, se selami yt na ka ardhur dhe ti na përgëzon, ti mëshirë na ke dhënë se ne do të jemi prej xhenetlive nëse besojmë në ty edhe pse s'të kemi parë. Allahu në bashkof në gjennet e pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me shahidët, me njerëzit e mirë, me shokët e ti. Allahu prej xhenetlive të gjithëve në baft ja rab. Allahu gjunahet në i falt, në rrugën e drejtë, Allahu në drejtoft. Allahu prej xhenetlive në baft. E kulu qauli hadha, wa akhiru dawana, anil hamdulillahi rabbil alemin.